Rikthyer në pjesën e katërt të Arbikut të Popullit, jemi në atë pjesën e preferuar të intervistës. Do të trokitje fake si gjithmonë. Po gjithmonë themi në televizion ose më shumë se mësove 1 euro buri dhe jo tani. Jemi në televizion, fake janë të gjitha gjërat, edhe un fake jam. Ashtu është me birë ashtu. Ashtu. Në pjesën e katërt, siç u thash edhe më herët në tre pjesë të tjera, kemi të ftuar një ekonomist politik. Që nuk e di çfarë do të thënë, por do ta shpjegoj vet. Pa në soko më mbrëma mirë se erdhesh këtu. Mirë gjëra. Mirë mbrëma. Ta janë të paftyrës. Çuna mirë mbrëma. Si. Ne jemi suportu se harron pyetjet ai ti pa në. Po, fillojmë me pyetjen e parë. Se. Ne. Tani ti je nga Gjirokastra. Edhe merresh me lek, me para. Një surprizë tjetër kanë këtu mes apo ta lëmë kaq? Këndoj. Edhe këndon. Këndoj. Po më mirë bëhet, ua, këndon. Për shembull Ermina Babaliun, më Kjo ka arte, program e ka bërë, ka arte e duhet vjetë të martën të vizionit dhe këngëmori. Këtë të truar dhe. Po pra, mos kemi ka truar emision. Ka truar program, por e këtë sirëm. Ti e bërë njohur për i pjesë të madhe të njerëzve, si unë, për shumbull, në përmjet atyre videove që kemi parë në mediat sociale, ku shpjegoje borxhe, gjëra, shifra, gjëra të komplikuara për ne. Që nuk i kuptoj. Së bëri famshëm nga ajo. Po për mua ashtu është bëri famshëm apo atë si. E ke memorien na fat shkurtër shumë. Prandaj kam ju të dy. Është bërë viral nga ajo. Po në këto mos me këto fjalët në kohë pandemie. Mos është bërë viral. Këto në këto video ti se si i flet atij Edit Ramës. Ke keni gjë personale me dikur në 96-ën, mbaj mend atëherë. 96. 96-ën. Kaloj në rrugë. Po dull, shu, që atëherë e fiksove. Ha, mëse, mora si rëzishtë. Shpo një gjoj e kërë, që më dofë, që më dofë, njësë më thurje. Po. Qa është njësë më thurje? E bre serios, e bre serios më ambedin. Ta, dojnë të mbaj me gëllat, ha? Kush e ka thurur, njësë më thurje? Njësë me gëllat. Ja, seriosisht, njësë më thurje është, njësë si një organizimit sa qunave, edhe gocave, të cilët ju kishtë ardhë këtu me faktin që këtu ndodhte një mashtrim i madh, shumë i madh. Dhe të jem shumë i sinqert, në fillim fare, kush ka qenë qëllimi ishte këto gjërat që këta na mashtrojnë, ato që ne dinim. Po. T'ja u thoshim të vërteta njerëzve. Pra, ata thoshin për shembull që këtu ka një zhvillim, shitur kjo, shitur ekonomia, ti thua të vërtetën. Këto krasimet që bënin jo Gjermania, ne po, njësoj... këto gjërat që thoshin këta, këtu është rritur do rriten investimet me kaq edhe ti thua nuk rriten investimet, rriten çmimet e gjërave që ne po bëjmë. Pra, jo më. Supozojmë për të njëjtën rrugë themi, po. Ku duhet shpenzoheshin 5 lek, tani po shpenzohen 10 lek. Si shitet kjo? Kjo thuhet, është janë rritur investimet me 10 lek, thot ai. Nga 5 që i kishin pas 10, e mirit me 10. Në fakt, një rrugë kemë bëjmë prapë, të njëjtë rrugë po bëjmë. Vetëm se këtë radhë po bëjmë me 10 lek. E qartë. Dhe këtë dolin të shpjegonim njerëzve ne. Kjo, jo fakti që këta prishin lek, nuk është gjë e mirë. Po, ja keni, ne qa marim ne? Ja keni dalë, keni shpjeguar njerëzve? Kjo është ajo që filluam. Pastaj vazhduam me çështjen e sensibilizimit. Sensibilizimi njerëzve, le të themi reagimi qytetar, sepse të jemi sinqert, këtu ka pasur shumë pak reagim qytetar. Që pas 2004 asaj fasadës së mjaftit që ndodhi atëherë, pra gjithaj loja e madhe që u përdor. Edhe ata ashtu erdhën, ëh, me duke thënë që themi ato gjëra që po, them të drejtën, ne jemi na ka arçik deri këtu, domethënë me dhe që pas asaj, domethënë këtu ka pasur një le të themi apati. Apati nga pikpamja civile. Njerëzit prisin se humbi besimi. Humbi besimi tek reagimi civil, pra reagimi jashtë partive. Okej. Okay. Dhe këtu prisin vetëm që partitë merrin në dorë reagimin civil të njerëzve, kupton? Dhe çfarë donim ne të rizionim ishte kjo. Pra reagimi civil, sepse nuk e ka fajin reagimi civil pse ca dolën mashtrues. Po nuk rrëmbehet ky reagim civil momentin që ata shohet dikush i një partie X, qoftë opozita, qoftë PD-ja, qoftë LSI-ja, ku diun kur bëhet një protest, nuk rrëmbehet. Po patjetër. Edhe un por besimi. Por çfarë duhet bërë? Çfarë duhet pjekim neve si shoqëri? Si shoqëri ne duhet pjekim faktin që në momentin që ne kemi një whistleblower, një dikush i frymbit bilit nga pjesa civile e shoqërisë, për një gjë që ka interes për bashkë për gjithë ne, nuk është nevoja të hedhim të gjithë sytë dhe të presim me sy hapur tani çfarë do thotë ai kryetari i partisë dhe mos ta varim shpresën tek ata. Shiko, kemi pasur sa raste të mira, domethënë kemi pasur armët kimike për shkak. Armët kimike ishte një reagim spontan qytetar i pastër që në fund fare përfundoi me sukses. Importi plerave. Ka zëra që thonë që dhe ai ishte i stisur, ëh. Kush e sisi? Armët kimike, protesta ishte e ngritur. Thon. E qëndisur. Tani nëse skenar. Thon. Thon.
Po. Me të thënë, ne me lafe merrem mirë. Po me të thënë kemi. Dhe ç'a ndodhi? Do të thonë, të gjitha këto apo importi plerave. Pra të gjitha këto kanë qenë disa sinjale, por nuk kemi pjekur akoma. Dikush është, dikë quaj un personalisht, ëh, si kut madh se dikë kam. Greqin. Greqin. Pa, Greqi kur fillon dhe nxehet populli, aty çdo javë Athina e shkret e pëson nga një anë. Po ju doni të instigoni këtë që populli çohet dhe djegi makina dhe të thyej. Jo të djegi. E rëndësishme është kur shet 30,000 veta në shesh, patjetër do ketë një ndryshim. A do të ndryshimi gjithmonë për mirë? Jo, mund të rastisi, por e rëndësishme është që ti të vazhdosh të bësh atë që ti të bësh. Dhe që duhet të bësh, të dalësh prapë. Të djegim makinat i bie. Jo, mos djegim, ne thjesht të çohemi. Nuk ka çon, s'ka lidhje. Nuk ka lidhje. Duke qenë se tani ju jeni prezantuar si kundështar të qeverisë, këtë po thua edhe tani. Po, po. Ku do ju godasi qeveria juve? Ku mendoni se do ju godasi? Ti themi e do, qoha ku ti. Po ku do, do të bëna goditi nga këmbët vetëm. Çfarë është një pikë dobët? Një gjë që mund të ju kapi gafil, si inshallah na e thot. No, unë me thënë drejtën, jam e qikë tifos me Partizanin. E tifos me Partizanin? Po kjo që nga me Olsin, më ka vaj në Ramës. Po që përta? Ja, po doli kjo në publik për shumë, me këtë më dojgjë. E këpëte. Se besoj. Për aktivitetet, ose këto mbledhjet që keni bërë në për rrethe, në Shqipëri. Kë keni gjetë lekët? Ne i kemi mbledhur janë 256 njerëz që kanë kontribuar nga 10, nga 15, nga 20 euro. E i kemi dërguar nga 15 herë falënderime. Kemi bërë falënderit shumë, falënderit. Nuk nga jashtë, që thua me euro. Po 10-15 euro nga jashtë e nga brenda, jo, dhe nga Shqipëria. Edhe nga Shqipëria me euro dhe ta. Kemi pasur hapëm një llogari, është GoFundMe. Okej. Okay. Është publike. Se kemi publikuar 2-3 herë, patëm 256 kontributorë. Ata, në vend vajti shumë diku tek 12,000 euro. Funksionon kjo gjë. Dhe me ato bëm të gjitha këto takimet që bëm në për qarqe, që shkojnë për të gjithë qendrat e qarqeve dhe realizojm takimet. I kemi falendëruar një 15 herë. Ju mbaruan këto legat e GoFundMe që nuk po bënim aktivitete apo keni ndryruar strategji dhe jeni në variantin online? Jo, tani jemi në variantin online. Tani jemi në variantin e përgjithshëm. Dhe varianti online nuk kërkon ai lek. Okay. Kërkon thjesht internet dhe ide. Shikoj, s'ka nevojë për shumë lek ky vend. Nuk ka nevojë për lek. Ky vend për të bërë, pra për njerëz që dalin në krye, që të marrin frenat, që të ashtu, ka nevojë vetëm për dëshirë. Aha. Pra, shpjego, të lutem. Që ca njerëz me ide të dalin në krye, ka nevojë vetëm për dëshirë. Kush thotë që nuk kam lek që të dal në krye, që të marr përsipër, përgjegjësi, të flas, të bëj, ja fut kot. Kam përshtypjen që do vi shumë shpejt 26 prilli edhe pastaj do shohim këtë çështjen e dëshirës. Problemi është kur shkon në krye vira jo, ta thas. Po, tamam. Po tamam. Çfarë është buxheti? Çfarë është borxhi? Buxheti. Buxheti ky që na ka rënë tani. Vllai, çfarë është buxheti? Sa miliard ishte? Dali, po pse po kërkon me miliard? Po kërkon në xhep. E shikon të 500 lekësh ti? Kjo është gjithë buxheti për këtë javë. Jo, jo. Ka nismë. Jo, jo. Gjithë nismë. Jo. E sho, ai 500 lekësh, është në xhepin tënd. O, paska dhe backup. Okej. Po që të shpjegoj buxhetin. Tani nga ky 500 lekësh, kur un paguaj 500 lekë, 1/6 e këtij, paguaj një kafe që kushton 500 lekë. 1/6, pra diku tek rreth 83 lekë të vjetra. Po. Jan taksa. 83 lekët e mia, kafja jote, uja ti, lekët që paguan ai nga sigurinë për sigurinë shoqërore, lekët që paguan ai tjetër që ka dyqanin, që paguan në shtet çdo muaj. Taksat. Taksat të gjitha bashk, këto lekë që mbledhen të gjitha bashk në një llogari. Quhet llogari thesari, është llogari bankare. Okay. E Ministrisë Financave. Dhe të gjitha këto bashk përbëjnë atë që quhet buxhet. Pra në fund fare është shuma e gjithë lekëve që ne kontribuojmë edhe gjobat. Por rënja e buxhetit çfarë do të thonë? Mungojnë këto lekë se nuk janë mbledhur apo mungojnë se kanë bërë firo nga ndonjë? Nga të dyja. Të dyja. Do të thonë edhe se janë mbledhur, bie buxheti kur bie ekonomia ose kur nuk mbledhen lekët. Po si kontrollohet nëse ka firo? Se dakord nuk janë mbledhur se ku nuk pagoi Gerti, se ai s'paguan për gjithë. Kur s'paguan? Gerti nuk paguan se ai e ka zakon. Mos ia thuaj ambet i vjet. Si kjo firo si kontrollohet? Ne kemi disa institucione që e kontrollojnë këtë gjë. I kemi tonat.
Po, paguajmë njerëz. Aha, ja, më thash çka kish. Jo, normalisht do duhet që të bëjmë një gjë vetë, më kupton? Pra, ne kemi institucione që paguajnë pikërisht këtë gjë. Pra kemi drejtori tatimesh, e cila kontrollon që njerëzit paguajnë të gjithë, që legët që duhet të shkojnë të gjitha në buxhet të shtetit. Kemi drejtori doganash që bën të njëjtën gjë, por në një sferë tjetër. Pastaj kemi edhe kontroll mbi kontrollet që është KLSH-ja për shembull apo auditi i Ministrisë Financave apo vetë aparati i Ministrisë Financave që i kontrollon gjithë të zinxhirin. Lumsi ne. Spas ka firo pastaj që në rregull gjithë ato. Jo, s'është ama ashtu. Cila është taksa më e gabuar që ka sistemi ekonomik shqiptar për momentin, sipas nismës turje? Taksa më e gabuar. Me pa nevojshme, ku diun, të qëtë? Të gjitha taksa ka një qëllim, të shkojnë aty të ka e thesi që thamë në fillim të buxheti, dhe për të më përmbushur atë nevojnë që ka qeveria për para, për të, sepse qeveria mbledh taksa, kjo është për të kryer disa pagesa, pra pensione, paga, shërbimet ndryshme që mund të ofrojë qeveria. Normalisht nuk ka një taks të tepërt për shkakun të fryrë pastaj. Të fryrë, të them. Dhe unë do ta marr në një kontekst më ekonomik, janë për shkakun taksat e naftës. Pesha specifike që këto zëm për nivelin e produktit që ato ngarkojnë, është jashtëzakonisht shumë e lartë. Ti e di për shkakun që ne në 1 litër naftë që kushton 159 ose tani 160 lekë, ne paguajmë 110 lekë taksa. Jo, nuk e di se unë kam me benzinë makinën. Atëre paguam 110 lekë taksa, tek 159 lekë bensin. Që justifikojnë këto me mirë mbajtje ose çerton. Po se shton po. Pra, ç'a ndodh? Ne kemi taksa e rëndësës, si quhet, është taksa e qarkullimit. Tani ç'a ndodh me taksën e qarkullimit? Ne kemi dy taksime. Pse e paguaj 2 euro qarkullimin? Po tani sepse ti e paguan një herë te nafta dhe e paguan një herë kur shkon dhe bën regjistrimin e makinës, taksën e regjistrimit që bën. Është e njëjta destinacion, i njëjti destinacion. Ti paguan taksën e regjistrimit, pse? Sepse makina jote prish rrugën. Dëmton rrugën kur ecën kur ashtu. Dhe për këtë dëmtim që ti bën shoqërisë, shoqëria të merr ca lekë ty në momentin që regjistron makinën në kolaudim. Të njëjtat lekë për të njëjtin qëllim të merr dhe taksën e qarkullimit. Pra këtu kemi dy taksim për një shërbim. Kemi dy taksa për një shërbim dhe kjo është nuk ka sens nga pikpamja e fiskut. Taksa shesht apo taksë progresive? Do të jetë taksa shesht dhe thjesht, pse? Taksat i paguajmë të gjithë. Por nuk kemi të gjithë me shkollë të lartë. Taksa duhet të jetë transparente. Pra, ti si individ, pano që është me shkollë 8 vjeçare. Se ti ja kërkon taksën dhe aty që është me 8 vjeçare. Sigurisht. Një lloj si aty që është me 4 fakultete. Atëherë duhet ta kuptojë ai se çfarë po paguon. Pra unë do ta kem të qartë se çfarë paguaj dhe si e paguaj. Jo ti të më thuash, shiko, nga 0 deri në 300.000 lekë paguan 0, pastaj nga 300 deri në 1 deri në 130.000 lekë, deri në 1.300.000 lekë ti paguan 13%, pastaj për diferencën ti paguan 23%. E le fare pastaj. Po. E thjesht po vë. Për 10 lekë që fiton, fitoje si dush, dash me qira, dash me rrog, dash me nuk e di, shitë makinën, dash me me çfarë do llojje aktiviteti, a fitim kompanie, për 10 lekë qeverisë do japësh 1 lekë. Ky është taksimi i thjeshtë. Në situatën e pandemisë, ku të gjithë po ankohen për probleme ekonomike, bizneset, përveç atyre pronar biznese që i luten bratajt të mbylli lokalet. Isha aty. E ka thënë. Jo, isha aty. Unë isha në emision. Ishe një nga pronarët e bizneseve ti? Jo, isha në emision, kur e tha. Edhe beta kështu kur tha që po më lutet që të mbyllin tash. Ja Allah, thash erdhi funi botës. Kush e di kë ka inat po? Kush e di kë ka në lagje që ka inat? Po, bëva ki. Bëva ki. Si po menaxhohet ekonomikisht në aspektin tënd, në pikpamjen tënde, ekonomikisht pandemia? Se unë nuk dua të futem fare në meritën e mjekëve që thonë rekomandojmë këtë, këtë dhe këtë. Se mjekë dhe rekomandojnë që duan ata, ose që dushojnë ata të arsyë. Po. Pastaj, goditja sociale dhe goditja ekonomike e një tjetër që duhet menaxhohet nga tjetër kush. Si është menaxhuar? Si është situata? Ku po shkohet? Pas gabimit. Si pranvera burake. Po i vjen batuta. Ta dogja batuta për lëre. Të vjen zor. Pas gabimit të madh që bëmë mbylljen e fort në pranver, pasojat e së cilës ne po e vuajmë tani, pra një pjesë të madhe të kësaj grope të madhe që është krijuar në ekonomi e ka fakti që ne u mbyllëm në pranver. Normalisht nuk do të ishte fushë me lule, po mos ishin mbyllur,
sepse ne kemi problem që jemi të lidhur me vendet e tjera, dhe përsa kohë që dhe vendet e tjera u mbyllën, ne do të ndihej efekti i mbylljes vendet e tjera, por ne duhet të ishim treguar shumë të kujdesshëm. Pse duhet të ishim treguar shumë të kujdesshëm? Kur bie zjarr në shtëpi, ti nuk hidhesh nga balkoni. Jo. Sidomos vende si Shqipëria që kanë balkoni nga kati 5 metra, që po ran ikën. Se sërse është në një Norvegji, Luksemburg që kanë balkoni kat par, edhe mundet të hidhen nga balkoni. Ti ndërtojnë lartësia ta prandaj. Ah, bravo. Ne kemi shtëpinë kat 5 metra. Po ikën nga balkoni vetëm për atë muhabet. Ne nuk duhet të për shkak të zjarrit që na kanë në shtëpi, që është pandemia, të djegim ekonominë. Se është me uhet nga balkoni, është me keqe kriza ekonomike. Më thuaj një pasojë që solli fiks. Ah, bravo. Pasojë që ka sjell, kjo është para një depresion social. Po. Pra, njerëz që u dobësuan fizikisht. E dyta ishte pasoja e depresionit psikologjik që erdhi si pasojë e humbjes së punës. Pra, ne patëm në muajt e parë të pandemisë, ne patëm gati 120.000 vende pune të humbura. Dhe kjo prodhoi pasojë fizike tek njerëzit e dobët. A ndodhi njësoj edhe në Europë? Po. E njëjta gjë. Po. Pra, ne bëm gabim që ndoqëm me Europën. De, si arritë deri këtu ardhit me këtë arsye ti? Ja ta arritë. Por nëse programi tim është vetëm duhet t'ia shpjegoj vetë, si do kuptoj se çfarë. Atë është. Grop nga do, grop edhe ne. Mënyra që ne zgjodhëm ishte e gabuar, pse? Sepse Europa e ka palcën për të përballuar situata emergjente ekonomike të tilla. Ka dhjamin. Ka dhjam. Ne s'kemi dhjam. Shkoj, në Evropë pati dhe shumë protesta, kundër këtyre masave, pro biznesit, pro hapjes. Kupton, si e shikon? Si... Po, është normale. Shikoj, njerëzit e kuptojnë. Se këtu janë gjithë lepe peqe, kupton, s'ka njëri që të... Po e thamë këta në fillim. Dhe gjob më hajë tjetë. Jo, nuk është problem të gjoba, më problemi është që këtu s'ka... Se keni organizuar ju të parë, du. Ka sensibilizim mjaftueshëm. Se nuk e thirrët ju një protestë sensibilizuese? Kërkojmë çik llogaritë tash. Ha? Do ta kishit bër? Protestë sensibilizuese për çështjen e masave. Për çështjen e masave. Sepse nuk po mbyllet. Nuk a ju po prisni që të mbyllet? Jo, ato janë kur mbyllet. Tani çfarë dalësh kot sot i thua që shikoj po vi protestën sot që ta kesh para vëni. Mos e mbyll, po. Ja, nuk besoj se ka një plan për të mbyllur, sepse situata aktualisht sot që po flasim është e menaxhueshme. Pra, nuk është se ka një plan, përveç se këtyre masave të cilat unë besoj se merren janë estetike, vetëm për të qenë në të njëjtën linjë me vendet e Bashkimit Evropian, sepse e kuptoj që këto janë masa të cilat duhen marrë sepse ti duhet me marrë në një mas. Por totalisht, domethënë një mbyllje totale e ekonomisë siç ndodhi përpara nuk bëhet la fare. Nuk do ndodhi. As absolutisht. Po okay. E bëm ju duam më shesha më. Po sigurt. Po sigurt po s'ka nevojë ti thuash njerëzve, pastaj njerëzit dalin vet. Shpresojmë. Jemi shumë afër fundit në limit kor. A bëjmë dot bursë ne në Shqipëri? Dikush që njëu ka tentuar. Se këtu mashtrojnë. Tu mashtroj për numrin e punëtorëve. Jo me bilancet. Po, bursa ka një gjë. Themeli bazë bursës është transparenca. Një kompani që listohet në bursë duhet të jetë transparente dhe sinqertë në deklarimet që bën. Kështu që këtu s'së kemi ne. Harroje. Çfarë mendimi ke për zëvendës ministrin e ri të financave? Financave apo ekonomisë? Kujt është ai? Besi, e di. I lekëve, ku diun? I të dyave. Po se është ministri i financave dhe ekonomisë. Dhe ekonomia ashtu është. Ne ku diun? Ku ti? Unë çfarë bën këta? Çfarë opinioni ke për? Ju uroj sukses. Se pas ka opinioni. Se pas. Nuk e pas. Çfarë punë bën një zëvendës ministër? Zëvendëson ministrin. Kur ministri është me Covid, kjo realisht, konkretisht, një zëvendës ministër, çfarë punë bën? Apo ka çelësat e kashtës? Po, zakonisht, punën e zëvendës ministrit e përcakton ministri. Çfarë kërkon ministri të t'i japi? Ika ty, bëj këtë. Kafet. Okay. Varet, edhe kafet. Nëse... Ma, mos i prisni krahët tani, ai kishte... Jo, no, ai kishte parime të larta. Ai po thoshte që do ndihmoj PD-n, po futem aty si infiltruar të ndihmoj mendimet që do të përhapi PD-ja. Ai very good PD. Për sa i përket ekonomisë. Ndërkohë që sjell kafet. Po, patjetër. Po, nisesh nga diku. Mos i aprini krahët. Nëse të ofron ty Rama një post zëvendës ministri, do e pranoje? Unë do i thoja të ofroj unë ty një post zëvendës ministri.
Ramës. Ramës. Te qeveria jote. Për qef. Kur të bëhet nisma thurje që gabim do bëhet. Në shumë kë. Jam dakord. Jam dakord. Në dy anë të ke gabim. Të ta mbyllim ose kemi kemi edhe punë tjera. Na magnit me ndonjë pyetje tjetër, ku diun. Jo, nuk në fund fare kam një deklaratë që flitet lart të poshtë që jeni të bler nga LSI-ja. Po çaj. Shiko. Sa janë këto? Të kuptosh të fundit. Ne kemi pasur domethënë jemi bler për publik, do me thënë për deklarime në publik, e mblerë nga, fillojmë, PS-ja, pa? PD-ja, pa? LSI-ja, pa? Sorosi. Sorosi? Sorosi. Qa mendimi ke për Sorosi? Legend. Së qekaj me. Së qekaj Sorosi. Qa dhe, Illuminati. Edhe Fabian Society. E këtë këtë gjordë edhe kush kë? Fabian Society. Fabian Society, u? Shem ka... Dhe da kërkojmë të, pas kemi njerë mikë të rije. Asu se tje. Qa bëjnë këta? Gjera këshu. Gjera këshu. O, është kjo organizatare në Itali, e? Në Itali, sigur e kanë në epicendër. Nuk e di. Se kësha di gjuar, po mua ma thanë, se fundë. Ma shkruajte në aty, të një ka blerë Fabian Society. E, më mirë. Marke Robin. A, më mirë, ta tha njëri, unë thashtë se qa bërë. Po, a e që bori Guzimit ma tha mua, me ndose me sa ka folë. Po, e drejtë, Gerti, vaksina. Që ne kemi bërë një marveshje, 3.9 milion euro kemi paguar të Oxfordi, që është e fundit nga ato që punë zirë vaksinë. Vash a vash, pa. 90%, 94.5%, Oxford do të diku 12.7. Një gjeti. E bërë si bitralozë. E për, do... Opinioni hytë, ose qëndrimi i nismës për vaksinën, e para, si është, do tjetë me detyrim, apo do tjetë me vendimare të lirë? A, vendimare të lirë. Pa tjetë. Për të shumë detyrim. Ke besimit e vaksina, e kogripit, e kovidit? Shiko, unë të jem misin qertë, kam besimit e të gjitha vaksinat. Por duke qënë se pjesa me madhe e Shqipëris tashme e kaloi, falemderit për vaksinën, më uton po, besoj se do tjetë për një kohë të ardhshme vaksina si. Tani, në këtë moment që flasim, për shumë, unë i kam kalu të gjithë njerëzit e mi të afer, e kam kalu Covidin, kështu që unë e kam marrë vaksinën. Pa, bravo, që nga do rajon në ardhjit. Po, shumë, bravo. Edhe, kur të vi vaksina pa tjetër, gjitha vaksinat, unë jam kundur të teorive vaksinave, më të tash, unë jam rritu me vaksina. Unë se pësë se edhe ti ke bë gjitha vaksina. Ja, edhe duket. Se të regohë farë. Po e paske lëmë. Oke. Pra, vaksina pa tjetër, nuk diskutohet, sepse të gjitha këto teorit për qipe, më të tash, më duken si shumë të egzageruara. Por, halë ishtë nga bëjnë e punë, vi tani që kemi halë, se po erdi, kur të kemi baru punë me Covidin, më këtonë, falemderit. Zbulua djema, sa po zbuluam që nisë ma thurë është bërë nga Bill Gatesi, morën dhe është të punë. Doli, në fund farë, stoi, po e anëzorëm kokën mua betit, në fund farë. Kjo sa po, se la bët tete tani. E për jo, kjo është e fundit, se të shimë brojtë e vaksinën, vaksinat djetë, botërishë Bill Gatesi për në futë qipat gjithëve në trupë, dhe do në kontrolloj, në fiki, në buton, që që. Keri në pyte tjetër, jo, të pa udhë? Ja, Marja. Heshtë, jam dhe nërë me cëvullarën, në të njështë në krapë, qa jene, jo, qa jene. Panosoko, ha? Ma gjepë se ti është. Ja, ma gjepë se ti. Falemderit Panosoko për kohën, falemderit për intervjisën, e do këthemi pas pak në pjesën e 5 të fundit të Armiku të Popullit.